Luli i Shyhret e Behlulit në mes të dy zemrave, fotografia familjare që mori gjithë vëmendjen. Një fotografi e thjeshtë, por plot ngrohtësi familjare, ka bërë që Lul Salihu të jetë sërish në qendër të vëmendjes. Bashkëshorti i këngëtares së njohur Shyhrete Behluli dhe menaxheri i saj prej shumë vitesh u shfaq mes dy grave më të rëndësishme të jetës së tij, Shyhretes dhe vajzës së tyre më të vogël, Engjinit. Familja Behluli po shijon ditët e pushimeve verore, ndërsa nuk kanë munguar as momentet e ndara me ndjekësit në rrjetet sociale. Pikërisht një fotografi e publikuar së fundmi ka tërhequr vëmendjen, ku Luli shfaqet i buzëqeshur në krah të bashkëshortes dhe vajzës, duke reflektuar harmoninë që i ka karakterizuar ndër vite. Për publikun shqiptar, Lul Salihu njihet jo vetëm si partneri jetësor i Shyhrete Behlulit, por edhe si njeriu që ka qenë gjithmonë pranë saj në çdo hap të karrierës artistike. Ai ka luajtur një rol të rëndësishëm në menaxhimin e angazhimeve të këngëtares, ndërsa vazhdon të mbetet mbështetësi i saj më i madh. Fotografia familjare u prit me komente pozitive nga ndjekësit, të cilët vlerësuan afërsinë dhe harmoninë që përcjell familja Behluli edhe pas kaq shumë vitesh së bashku.